السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Masih premtul selam ka सन Jemaati unë nuk duhet të përmbahet vetëm fjalëve, se ai nuk është qëllimi kryesor. Pastrimi i shpirtit dhe vetë reformimi janë të domosdoshme, për të cilat më ka dërguar Allahu i Madhërisëm. Pra, ai dëshiron se xhamati i tij të ndërmarrë një ndryshim rrënjësor në vepra, duke thënë se nuk duhet të përmbahet vetëm fjalëve. Ai në tërheq vëmendje se mos kënaqemi vetëm me fjalë boshe, të ndrojmë fjalën në varësi të interesit, të mos rrëshqasim nga standardet e moralit ton dhe besimin, zbatimin e porosive të Allahut, pastrimin dhe dëlirësinë e shpirtit të bëjmë pjesë të pandashme të jetës sonë. Kur do të veprojmë në këtë mënyrë, atëherë me të vërtetë kemi plotësuar betin dhe qëllimin për të cilin na ka dërguar Zoti. Çdo musliman ahmedian duhet të jetë i ndërgjegjshëm, se për të plotësuar betimin e betit, ai duhet të respektojë porositë e Allahut dhe të zbatojë ato. Përveç kësaj, pëlqimi i Zotit duhet të jetë gjithmonë pikësynimi i tij. Edhe në fjalimin e kaluar kisha treguar se Allahu i Lartësuar ka deklaruar se nëse ju keni dëshirë të shikoni se si pranohen lutje, atëherë falyastajibu li, binduni urdhrave të mia. Pra, të zbatojmë porositë e Allahut me të gjitha mundësitë dhe aftësitë tona, dhe të kalojmë jetën duke u përgjigjur porosive të tij. Atmosfera dhe kushtet e posaçme të Ramazanit duhet të na ndihmojnë për të reflektuar se në çmas ne u bindemi urdhrave të Zotit. Nëse nuk kemi bërë ende këtë reflektim, atëherë ato që themi se ne i bindemi Zotit nuk është më shumë se një shprehje gojore. Allahu Lartësuar na ka dhënë mjaft porosi, të cilat duhet t'i kemi gjithmonë në mend. Do të ju parashtroj disa prej këtyre mësimeve, të cilat në një anë kontribuojnë në reformën tonë personale, ndërsa në anën tjetër krijojnë një atmosferë dashurie dhe paqeje në shoqëri. Allahu Lartësuar në Kur'an thotë: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Dhe robërit e gjithëmëshirshmit janë ata që ecsin me thjeshtësi dhe përullësi nëpër tokë dhe nuk shfaqin mendimasi, ndërsa kur paditurit u drejtohen atyre, ata nuk grinden me të, por përgjigjen duke thënë paqja qoftë, pra ne lutemi për paqen tuaj. Në një mënyrë mjaft të përmbledhur, Kurani famlart ka përshkruar shkëlqyeshëm këtu revolucionin e madh shpirtëror që solli i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe të cilin e jetësuan sahabët e tij duke ngolitur ato veti fisnike në jetën e tyre. Në një kohë kur bota ishte zhytur thellë në errësirë dhe e prangosur në kthetrat e forcave të djallëzuara, dhe egoizmi, vetpëlqimi, arroganca, ngatresa dhe çrregullimet e kishin shpjerë botën në buzë të shkatrimit, e dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam jo vetëm që i dha njeriu mësimin e moralit, përullësisë dhe modestisë, por përmes frymës dhe ndikimit të tij shpirtëror, krijoi ata burra që ishin personifikim të plotë të këtij ajeti. Edhe sot bota gjendet në të njëjtën situatë, dhe Allahu i Madhërisëm ka vendosur të krijojë një xhamat prej robërve të gjithëmëshirshmit, duke dërguar shërbëtorin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pra, duke dërguar shërbëtorin e të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Andaj çdo kush që veten e quan antar të kësaj bashkësie duhet të reflektojnë mbi këto kritere. Siç përshkruan ajeti i Kuranit se ibadur Rahman, pra robërit e gjithëmëshirshmit, janë ata që ecsin me thjeshtësi, përullësi dhe dinjitet në tokë. Një rob i vërtet gjithmonë duhet të synojë për të fituar vetit e përullësisë, të ngrejë dinjitetin dhe të distancohet nga çdo lloj arrogance. Dhe vetëm duke arritur këtë shkallë, njerëzit e tillë bëhen promovues të dashurisë dhe tolerancës dhe bëhen garantues të paqes në shoqëri. Dinjiteti i tyre i lartë dhe përullësia shembullore i nxit që përballë përpjekjeve të likta të paditurve dhe të keqbërësve, ata reagojnë me tolerancë dhe paqe. Ata në një farë mënyre përgjigjen duke thënë ju doni të ndizni zjarrin e konfliktit dhe të përleshjeve, por ne kundërpërgjigjemi duke ju lutur Zotit për mbrojtjen dhe paqen tuaj. Kësaj vetish kur shfaqen nga njeriu, ndërkohë ai zotron edhe autoritet për të ndëshkuar për shkak të lartësisë morale, e bëjnë robin e vërtet të Zotit. Pra, kur njeriu shfaq karakter të tillë, duke përpjekur të shëmbëllej robërve të gjithëmëshirshmit, atëherë ata arrin të fitojnë edhe afërsinë e Allahut, pra afërsinë me Zotin e lartësuar. Të tillë robërve Zoti u pranon edhe lutjet dhe i pastron dhe fisnikron brendësinë e tyre. Janë po këta robër që vendosin sundimin e Allahut në tokë. Zoti dëshiron që të vendosë dashuria, vëllazëria dhe përullësia në botë, dhe të përhapet mirësi gjithkund, të jepet fund të këqijave dhe njerëzve të jepet liri nga prangat e shejtanit. Njeriu duke ju bindur porosive të Allahut, mund të shndrojë edhe këtë botë në djepin e paqes, harmonisë dhe parajsës. Dhe për këtë qëllim, Allahu ka dërguar të dërguarit e tij, profetët e tij, dhe profeti që erdhi me mesazh më të plotë dhe me mësimin më të përsosur ishte prisi dhe padroni jon i dërguari i Allahut, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili erdhi në këtë botë për të na treguar mënyrat dhe metodat që do të na mundsonin për të bërë robër të sinqertë të gjithëmëshirshmit. Ai na mësoi se xheneti vërtet mund të arrihet vetëm atëherë nëse veprat tona do t'ju përgjigjen
porosive të Allahut të lartësuar. Dhe ne përpiqemi të bashkohemi atyre robërve të Allahut për të cilat ai ka thënë fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Do me thënë bashkohu me robërit e mi dhe hyr në xhenetin tim. Muaji i Ramazanit është i tillë se Allahu lartësuar përmes të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam u jep myshdhe besimtarëve se gjatë këtij muaji i mbyllen portat e xhenemit, ndërsa qelin portat e xhenetit dhe Allahu vjen më pranë robërve të tij. Ndonë se Allahu lartësuar është i pranishëm në çdo kohë dhe në çdo hapësirë. Prandaj kur thuhet se Zoti vendoset në qiellin më pranë tokës, kjo nënkupton se ai shpërblen besimtarët për veprat e tyre më shumë se sa meritojnë ata dhe u pranon lutjet. Çdo musliman ahmedian i cili shprehet se është musliman i vërtet dhe për të bërë rob i gjithëmëshirshmit është bashkuar me xhamatin e Mesut të premtuar selam. Duhet të reflektojmë mbi gjendjen e tij dhe duke vepruar me modesti dhe duke agjësuar mendjemasin, duke shuar mosmarrveshjet brenda familjes, mjedisit dhe shoqërisë, dhe duke pajtuar palët kundërshtuese, ai duhet të promovojë dhe të përhap gjithkund paqen dhe harmoninë. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam na ka lënë sjelljen shembullore për të ndjekur dhe na dha edhe këshilla të çmueshme. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam duke këshilluar muslimanët tha se Zoti ka thënë sulluni me përullësi dhe askush të mos tregohet me ndihmadh karshi dikujt tjetër. Për të analizuar këtë kusht nuk na nevojiten mjete të jashtme. Çdo kush që deklaron për të qenë besimtar duhet të kontrollojë vetveten. Vetëm ai mund të tregojë drejtësisht se është i pastër nga mendjemasia apo jo. A mos vallë krenohemi për fisin ton? A mos vallë jemi krenar për pasurinë ton? A mos vallë mburremi se fëmijët tanë janë më të shkolluar? A mos vallë lëvdohemi për njohurinë ton apo për ndonjë virtyute nga ana jon? I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë se një arab nuk ka kurfar e përsie mbi një jo arab, e as anësjelltas. Kjo nuk është arsye për të mburur. Baza themelore e njeriut duhet të jetë takuaja, pra druajtja ndaj Zotit. Dhe ai që i druhet Zotit kur nuk mund të sillet me mendjemasi. Nganjëherë njeriu krenohet aq shumë për dijen e tij, saqë heq dorë edhe nga feja. Shikoni përullësinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kur ai me lejen e Zotit deklaron ana sayyidu wuldi Adam, do me thënë unë jam prijes i të gjithë bijve të Ademit. Kjo është ajo shkallë e lartë që është e veçantë vetëm për të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por pasi që u ndërrua me këtë status, ai shfaqi një tjetër lartësi, duke shprehur se wala fakhr, se nuk krenohem as pak për këtë. Tani dua t'ju parashtroj një shembull nga jeta e tij fisnike që tregon se sa shumë përkushtohej i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam për të azësuar çrregullimet dhe për të krijuar atmosferë paqeje dhe vëllazërore në shoqëri. Njëherë një hebre argumentonte për epërsinë e Musait alayhis salam, por një musliman e kundërshtoi dhe tha se statusi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është më i lartë. Ky hebre ju ankua të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, duke thënë se muslimani e kishte fyer rënd me ato fjalë. Prisi i të gjithë profetëve me njëherë u ngushëlloi duke thënë se mos më jepni përsinë mbi Musa alayhis salam. Kjo është ajo sjellje shembullore që garanton harmoninë në shoqëri. Kjo është përgjigjja për të gjithë ata që kritikojnë mbretjen e paqes duke arsyetuar se gjoja ai është fajtor për prishjen e paqes në mbar botën. Kjo është gjithashtu këshill
për ata që po bëjnë kërdi dhe mizori barbare në emër të atij profeti madhor. Megjithatë, ne që deklarojmë se i besojmë Mesihut të premtuar selam, kemi përgjegjësi parsore për të kundërpërgjigjur akuzave të kundërshtarëve. Nëse ne pranojmë se jemi musliman të vërtet, atëherë duhet të jemi edhe model shembullor të këtij mësimi, të cilit ne i besojmë. Kjo përpjekje jo vetëm që do të na sjellë më pranë Zotit, por do të na mundsoj të promovojmë mesazhin e bukur të Islamit me veprat tona. Njëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam vuri dorën për dhe tha: Zoti i lartësuar thot se ai që i përmbahet për udhësisë për mua, unë do ta lartësoj atë. Duke thënë këtë, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam e ngriti lart e më lart. Pra ai që sillet për udhësisht për hir të Zotit dhe duke synuar pëlqimin e Zotit e urren me ndihmësin, ushtron përpjekje të sinqerta për t'i asësuar armiqsinë dhe urrëtitjen nga shoqëria. Zoti i Madhërisëm robit të tillë i jep lartësi të paimagjinueshme. Zoti na ka mundsuar këto ditë të shënuara për të reformuar veten tonë. Andaj ne duhet të analizojmë gjendjen tonë. Çdo musliman ahmedian duhet t'u jap fund mosmarrveshjeve familjare për hir të Zotit dhe të kultivojë atmosferën e paqes dhe qetësisë. Çdo musliman ahmedian duhet të orvatet për të promovuar paqen në shoqëri, duke zhdukur konfliktet me vëllezërit. Pra, duke zhdukur konfliktet me vëllezërit të cilat bazohen vetëm në egoizëm dhe arrogancë. Duke duruar sjelljen e kundërshtarëve, ne duhet të lutemi për udhëzimin e tyre, që të shfaroset qërgullimi nga toka. Ne fjalosemi së tepërmi rreth vendosjes së paqes, harmonisë dhe dashurisë në botë. Por në realitet ato dalin në pa vetëm atëherë kur ne me të vërtetë jemi angazhuar në kësaj përpjekjesh dhe duke sakrifikuar për hir të Zotit, të orvatemi të shfaqim dashurinë dhe lavdrimin e Tij. Mesihu premtuar selam, duke këshilluar xhamatin e Tij, thot: Unë këshilloj xhamatin tim të ruhet nga mendimasia, sepse ajo është të rryer për Zotin ton, të plotfuqishëm. Ai që nuk e dëgjon me vëmendje fjalët e vllajt të tij dhe i kthehen kurrizin, merr pjesë në mendimasi. Që të mos shkatroheni, përpiquni të mos ju mbetet asnjë grimc mendimasie dhe të arrini shpëtimin bashkë me familjen tuaj. Nënshtrojuni Zotit dhe dashurinë më të madhe që mund të ketë njeriu në këtë botë, duhet t'ia kushtoni Zotit. Dhe druajtjen më të madhe që mund të ketë njeriu ndaj diçkaje në këtë botë, duhet të keni ndaj Zotit. Bëhuni zemër të lirë, vullnet mirë, të thjesht, modest dhe të padëmshëm, që të mëshiroheni nga Zoti. Kjo është ajo gjendje që duhet të ndërmarrim dhe bashkë me përpjekje të sinqerta gjatë këtyre ditëve të Ramazanit, duhet të zhdukim çdo lloj mendjemasie nga qenia jonë. Të përhapim vetëm paqe dhe të lutemi shumë për të arritur këtë qëllim. Në një vend tjetër, Mesihu premtuar selam shkruan: Nuk është praktika e Zotit të Madhërisëm që të sjell fatkeqësi dhe disfat atij që i përkulet sinqerisht, apo të shkaktojë një vdekje poshtruese. Njeriu që i afrohet Zotit nuk dështon kurrë, që kur ka filluar bota, nuk ka asnjë shembull që dikush të ketë lidhje të sinqerta me Zotin dhe të ketë pësuar disfat dhe dështim në jetë. Andaj, lidhja e sinqertë është kushti i parësor. Zoti dëshiron që njeriu të mos i kërkojë atij vetëm dëshirat personale,
por ti nënshtrohet atij me dëlirësi dhe qiltërsi të plot. Ai që përkulet Zotit, shpëton nga çdo mundim dhe vuajtje. Dhe para çdo vështirësie i hapet një rrugdalje, sikur ai vet ka thënë: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Domethënë, kushdo që i druhet Allahut, ai i bën rrugdalje dhe furnizon prej nga nuk e kishte pritur. Kurani, surja 65, ajeti 4. Këtu furnizimi nuk nënkupton vetëm ushqim, por ai i përfshin nderin, diturin dhe të gjitha ato gjëra që i nevojitën njeriu. Njeriu që sadopak është i lidhur me Zotin, nuk do të shkatrohet. Pastaj ai thot, njeriu ndonse një krijesë e dobët, kur fatkeqësisht e konsideron veten diçka, i shfaqet arroganca dhe vetpëlqimi. Njeriu nuk mund të arrijë shpëtimin derisa e konsideron veten të pafuqishëm dhe të përulur para Zotit. Poeti famshëm mistik Kabiri ka thënë shumë drejt, kur ai thot, भला हुआ हम नीच भये हर को किया सलाम जय होते घर ऊंच के मिलता कहाँ भगवान. Domethënë, shqyr se kam lindur në një familje të vobekt, pra në një familje të varfër, po ti përkisja një familje pasanike, nuk do të kisha gjetur Zotin. Pra, ndërkohë njerëzit të mbureshin për familjen dhe fisin e tyre, Kabiri shprehet e mirënjohje se vinte nga një familje varfanjake me një mbiemër të panjohur. Njeriu gjithmonë duhet të kontrollojë vetveten, se sa i dobët është qenie e tij. Sado i madh të jetë fisi i tij, nëse do të reflektojë mbi vetveten, me kusht që të jetë i vëmendshëm, ai paragjithësisht do të gjejë veten të dobët dhe hijja. Të pasurit, sy të vëmendshëm, vetreflektimi dhe njohja e vetvetes janë kushte të domosdoshme që e bëjnë njeriu të përulur dhe larg çdo arrogance. Mesihu premtuar selam ka thënë: njeriu derisa nuk sulet me një plak të varfër dhe të thjesht, po aq mirësi dhe kujdes që tregon ndaj dikujt me status shumë të lartë në shoqëri, apo nuk heq dorë nga mendjemasia, vetpëlqimi dhe arroganca, ai kurrën e kurrës nuk mund të hyjë në mbretërinë hyjnore. Pra, duhet të synojmë këto nivele. Nëse kemi deklaruar se do të vendosim mbretërinë e Zotit në tokë, duke përhapur fenë e tij, atëherë duhet që edhe gjendjet tona ti përshtaten kësaj deklarate, që të bëhemi vetë të aftë për të hyrë në atë mbretëri të përjetshme hyjnore. Mesihu premtuar selam ka thënë se nëse mendjemasia ekziston dhe nuk po bëjmë aq sa nevojitet, pra aq sa duhet për të kontrolluar gjendjen tonë, dhe nëse gjendet qoftë një grim arrogance në karakterin tonë, ne nuk mund të bëhemi pjesë të asaj mbretërie të përjetshme hyjnore. Prandaj, nëse mëshira e Zotit na ka mundësuar këto ditë të bekuara për të sjellë ndryshime të cilëtra në brendësinë tonë dhe për pranimin e lutjeve, atëherë me siguri duhet të harxojmë gjithë vëmendjen tonë në këtë drejtim. Ne duhet t'i lutemi Zotit përulësisht, duke i kërkuar ndihmë për të bërë përpjekje të sinqerta kundër çfarëdo mendjemasie që na pengon zhvillimin ton dhe përulësinë ton, apo për të azësuar çdo arsye që buron nga ne dhe shkakton shqetësim dhe ngatresa në shoqëri. Zoti në bëft paqedashës dhe paqedhënës, dhe mos në bëft që rregullues dhe ngatrues. Allah lartësuar duke shtruar rëndësinë
e përmbushjes së të drejtave njerëzore dhe nevojën e përhapjes së paqes dhe largimin nga mendimasia, u drejtohet njerëzve duke thënë: "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, wa bil walidayni ihsana, wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabili wa ma malakat aymanukum. Inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." Do më thënë, adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë. Silluni mirë me prindërit, me të afërmit, me jetimët, me të varfërit, me fëqinjt, nga farefisi dhe ata të largët, me ata që shoqërohen me ju, me udhëtarët dhe me ata që janë nën autoritetin tuaj. Me të vërtet, Allahu nuk e do njeriun arrogant dhe mburavec. Kurani, Surja Nisa, ajeti 37. Në këtë ajet, pas porosisë për adhurimin e Allahut dhe ndalimit nga shirku, njerëzve u është tërhequr vëmendje ndaj përmbushjes së disa të drejtave. Nëse muaji i Ramazanit na nxit për adhurimin e Zotit, ai gjithashtu na tërheq vëmendje për përmbushjen e të drejtave shoqërore. Pra, gjatë Ramazanit besimtari duhet të bëjë urvatje të sinqerta për të përmbushur ato të drejta. Dhe ai, nëse u qëndruan besnik atyre, atëherë duhet të jetë i qëndrueshëm edhe në përmbushjen e tyre. Pra, kjo është muaji gjatë të cilit ne mund të trajnojmë dhe mburojmë veten tonë me këto veti fesnike. Nëse nuk ekziston përmbushja e këtyre të drejtave, atëherë vetëm ibadeti nuk mund të na aftësojnë për të përmbushur synimet e Ramazanit. Qëllimi më kryesor është ndërmarrja e reformës së pastër në veten tonë. Dhe për ta bërë atë pjesë të pandryshueshme të jetës sonë. Nëse janë ibadete që ne kryejmë gjatë këtij muaji, ne duhet i bëjmë ato pjesë të pandashme të përditshmërisë sonë. Pra, në qoftë se gjatë muajit të Ramazanit kemi bërë ibadete në mënyrë të rregullt, atëherë do të bëjmë përpjekje që ato ibadete të bëhen pjesë të pandashme të përditshmërisë sonë, të jetës sonë. Nëse janë të drejtat e njerëzve, ne duhet të bëjmë përpjekje të veçanta për t'i përmbushur ato, si gjatë muajit të Ramazanit, por duke përjetësuar ato gjatë gjithë jetës sonë. Pra, përmbushja e drejtave njerëzore nuk duhet të jetë e veçantë, pra duhet të jetë në qendër të vëmendjes sonë gjatë muajit të Ramazanit, por edhe gjatë vitit, edhe domethënë gjatë muajve të tjerë të vitit. Në një transmetim rrëfehet se i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam gjatë muajit të Ramazanit bëhej aq bujar dhe shpirt gjerë në përmbushjen e të drejtave njerëzore për të ardhur në ndihmë të varfërve dhe për të mbështetur të papërkrahurit, saqë bujaria e tij ngjante një furtunë të rrëmbyeshme, madje më e fuqishme se ajo. Bujaria e tij që shembullore dhe e paarritshme edhe në ditët e zakonshme. Por gjatë muajit të Ramazanit, ajo u përshkruhej si një stuhi e papërmbajtshme. Profeti sallallahu alaihi wasallam na ka lënë shembullin më të shkëlqyeshëm për përkrahjen e të varfërve, për kujdesjen e ndjenjave dhe emocioneve të tjerëve. Dhe Profeti sallallahu alaihi wasallam madje këshilloi edhe besimtarët musliman për ta ndjekur këtë porosi hyjnore. Pra, siç kam thënë, se kjo porosi vlen për gjithë vitin. Ne duhet të jemi
veçanërisht të vëmendshëm ndaj përmbushjes së këtyre të drejtave gjatë Ramazanit. Dhe pastaj duhet i bëjmë ato veti të qëndrueshme. Pra, edhe pas Ramazanit, ne duhet i bëjmë ato veti të qëndrueshme, të pjesë të qëndrueshme të karakterit tonë. Që jo vetëm gjatë Ramazanit, por ato të shfaqen gjatë gjithë vitit. Allah lartësuar në ajetin e si përpërmendur, pasi që nënvizon rëndësinë e adhurimit si qëllim themelor i krijimit të njerëzit, tregon se adhurimi i vërtet, nëse në një anë e përgatit njeriun për t'i përmbushur të drejtat e Zotit, në anën tjetër, pra adhurimi i vërtet u atërheq vëmendjen robërve të gjithëmëshirshmit për t'i përmbushur të drejtat njerëzore. Nëse nuk po përmbush të dyja këto të drejta, pra ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve të tjerë, atëherë ai nuk qen ka besimtar i vërtet. Përkundrazi, njeriu i tillë bashkohet me radhën e atyre që janë arrogant dhe mburravec. Allah pret që çdo adhurues ti përvetsoj këto virtyte të larta. Andaj, çdo besimtar duhet i përgjigjet kësaj porosie me përullësi. Mos kujtoni se duke përmbushur këto të drejta keni arritur diçka madhështore. Përmbushja e të drejtave njerëzore nuk përbën ndonjë virtyte veçantë, por pranimi i adhurimit varet prej tyre. Siç qartësohet edhe nga ajeti që sapo recitua, se prindërit kanë të drejtat e tyre, të afërmit kanë të drejtat e tyre, jetimët kanë të drejtat e tyre, të varfërit kanë të drejtat e tyre, fëqinjet e afërt kanë të drejtat e tyre, po ashtu edhe fëqinjet e largët, njerëzit që na shoqërojnë dhe rrethojnë në raste të ndryshme të jetës gjithashtu kanë të drejtat e tyre. Musafirët dhe ata që janë në varësinë tonë kanë të drejtat e tyre. Pra, kjo ajet duke respektuar mbar njerëzimin dhe duke përfshirë të gjitha të drejtat e tyre, na tërheq vëmendje për përmbushjen e tyre. Për sa u përket të drejtave ndaj prindërve, Kurani famlart nënvizon se shërbimi dhe përkujdesja ndaj prindërve në pleqërinë e tyre është detyra e fëmijëve. Dhe kjo nuk është as pak favor ndaj tyre. Po kështu janë të drejtat e të afërmve. Nëse bashortët kujdesen për të drejtat e të afërmve të njëri tjetrit, për të cilin ka porositur edhe Kurani famlart, dhe ata kujdesen edhe për të drejtat e farefisit të tyre, pra në mënyrë reciproke, atëherë mjaft konflikte familjare do të gjenë zgjidhje, duke lejuar një atmosferë të këndshme, dashurie dhe dëmshurie. Ato familje që përballen me kësaj situatash, menjëherë duhet të analizojnë gjatë këtyre ditëve të Ramazanit dhe në vend të kokëforcisë këmbëngullëse, duhet të mendojnë për forcimin e bazës familjare. Përkujdesja ndaj jetimëve gjithashtu përbën një problem serioz. Duhen marrë masa që ata të bëhen faktor dobiprurës të shoqërisë, pra bëhen aktor, pra bëhen kontribues dobiprurës në shoqëri. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë, pra duke kushtuar aq shumë rëndësi kujdesit ndaj jetimëve, ai thotë se unë dhe kujdestari i jetimit, pra thot profeti sallallahu alaihi wasallam se unë dhe kujdestari i jetimit do të jemi bashkë në xhenet, sikur janë dy gishtat e një dore. Pra ashtu siç bashkohen dy gishtat e dorës, ashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam se ai dhe ai që kujdeset për jetimet, pra kujdestari i jetimit do të jenë të afërt, pra të bashkuar në xhenet. Pra duhet
që edhe rëndësia e kësaj çështjeje tu shpjegohet antarëve dhe të harxhohet edhe për mirëqenien e tyre. Sigurisht ekzistojnë mjete për këtë, për këtë qëllim, për mirëqenien e jetimëve në xhamat. Edhe thot pastaj janë të drejtat e të varfërve dhe të papërkrahurve. Përfshir shpenzimet për shkollimin, shëndetin dhe martesat e tyre e të tjera. Për të përgjigjur këtyre shpenzimeve dhe këtyre nevojave, xhamati ka krijuar fonde të posaçme dhe ata që kanë mundësi financiare duhet të kontribuojnë në to. Allahu në porosit për të përgjigjur të drejtave të farefisit dhe fëqinësisë së afërt. Këtu përfshihen edhe fëqinjt me të cilët kemi lidhje farefisnore. Pra në këtë ajet, në këtë aspekt përfshihen edhe fëqinjët me të cilët kemi lidhje farefisnore, si dhe ata që kanë marrëdhënie të mira miqësore me ne. Pra nuk kanë marrëdhënie ose lidhje të farefisit, por megjithatë ekzistojnë marrëdhënie dhe raporte të mira të ngrohta miqësore me ne. Allahu na tërheq vëmendje për të kujdesur edhe për ata fëqinj që nuk i njohim mirë. Përfshir fëqinjet e largët apo ata që janë nevojtar, edhe pse nuk kemi marrëdhënie të mira me ta. Pra, ky është mësimi që promovon dashurinë dhe mshuri dhe hedh themele për paqe dhe harmoni në shoqëri. Këtu përmenden edhe të drejtat e musafirëve dhe bashkëpunëtorëve. Pra, duke përfshirë edhe këtë kategori, Allahu e zgjeroi përmbushjen e të drejtave edhe mbi miq, bashkëpunëtor, përgjegjës dhe nënpunës. E në fund duke thënë wa ma malakat aymanukum, do të thënë ata të cilët janë nën autoritetin tuaj, Allahu ka tërhequr vëmendje për të drejtat e të gjithë nëpunësve dhe të varësve. Dhe Zoti në bën thirrje se nëse do të përmbushim këto të drejta, atëherë ne vuajmë nëse nuk përmbushim këto të drejta, pra ndaj njerëzve që janë në varësinë tonë, ndaj farefisit, ndaj fëqinjve, ndaj musafirëve dhe ndaj bashkëpunëtorëve e të tjerë, ndaj prindërve gjithashtu, atëherë ne vuajmë nga mendimasia dhe arroganca, gjë që është plotësisht e papëlqyer për Zotin. Pra, ky është mësimi i bukur i Islamit që garanton paqen, harmonin dhe vendosjen e të drejtave të gjitha shtresave njerëzore. Zoti na ka mundësuar këto ditë që na afrojnë me Zotin, madje Zoti vetë ka zbritur pranë nesh dhe dëshiron t'i bekojë të gjitha ata që përmbushin edhe të drejtën e tij të adhurimit dhe një herazi edhe të drejtat e krijesës së tij, pra të njerëzve të tjerë. Ne, sipas porosisë së Mesihut e premtuar selam, duhet t'i kushtojmë vëmendje të veçantë përmbushjes së të gjitha këtyre të drejtave, për shkak të atmosferës së veçantë të Ramazanit. Këto ditë na tërheqin vëmendje jo vetëm për adhurimin e Zotit, por edhe për të kryer mirësi të tjera. Duhet të ruatemi maksimum për të përfituar prej tyre. Nëse me të vërtetë kemi dëshirë për t'i bërë ibadetet tona të pranueshme në sytë e Allahut, pra për t'i bërë ibadetet tona të pranueshme në sytë e Allahut, duhet t'i kushtojmë vëmendje të veçantë edhe përmbushjes së të drejtave njerëzore. Mesihu premtuar selam thotë: nëse doni që Zoti të kënaqet nga ju në qiell, atëherë bëhuni të bashkuar sikur dy vëllezër nga një bark. Tregohuni të mëshirshëm ndaj të varësve, bashkëshorteve dhe vëllezërve tuaj të varfër, që të mëshiroheni edhe ju në qiell. Bëhuni sinqerisht të atij, që edhe Zoti të bëhet juaj. Pastaj në një vend tjetër shkruan: nëse dikush ka dëshirë të shtojë jetën, ai duhet të promovojë vepra të mira dhe të sjellë dobi edhe krijesës së Zotit. Allahu na mundsof që bashkë me adhurimet tona të përmbushim edhe të gjitha të drejtat njerëzore
dhe u bëfshim rob të sinqert të Zotit të Gjithëmëshirshmit. Allah në mundsoft të arrijmë dashurinë e Zotit më shumë se kurrë dhe të bëjmë atë pjesë të pandashme të jetës sonë. Amin. Pas namazit të xumas do të udhëheqet dy xhenaze në mungesë. Gjenazja e parë përket zonjës të ndjerës Hidayat Bibi Sahiba, zonja bashortja e Umar Ahmed Sahib Dervish nga Kadiani, i cila ka ndruar jetë me datën 4 qershor 2015 pas një sëmundje të vogël, të shkurtër. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kishte kaluar periudhën e dervishit me shumë vuajtje dhe me mundime, me durim dhe qëndrueshmëri. Ishte shumë e kujdesshme për edhe e përpik për namazë, sidomos për namazin e tahajjudit, e donte fort Kur'anin dhe ishte shumë mikpritëse dhe ishte një grua fisnike dhe e devotshme. Kishte mësuar shumë fëmijëve, u kishte mësuar Kur'anin pra leximin e Kuranit, edhe një kohë dhe përkthimin e Kuranit. Kishte bërë testament, pra ishte antare e vasijatit, ka lënë një vajzë dhe 2 djem. Allahu ja lartësoft shkallën shpirtërore në xhennet. Gjenazja e dytë përket Molvi Muhammad Ahmed Sahibit, i cili kishte dedikuar jetë edhe kishte shërbyer si mësues, si profesor i Xhamia Ahmedia në Rabwa. Ai ndroi jetë me datën 18 maj 2015 pas një sëmundje të vogël në moshën 98 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte nipi dhe djali i sahabëve të Mesihut e Premtuar selam. Pasi që kishte kryer shkollën e mesme, shkoi në Kadian dhe aty përfundoi shkollimin e tij në Xhamia Ahmedia të Kadianit. Në vitin 1939 kishte dedikuar jetë në shërbim të xhamatit edhe bashkë me Malik Saifur Rahman Sahib marhum, ai me porosin e kalifit të dytë të Delhi kishte shkuar në Delhi, në New Delhi për të ndjekur shkollimin e lartë pra arsim në fushën e fikhut të jurisprudencës islame. Kishte para ndarjes së Indis kishte shërbyer edhe në zyrën e çështjeve të përgjithshme të xhamatit dhe pastaj edhe në zyrën e vasijatit. Kur themelua Xhamia Ahmedia në Pakistan, ai u caktua mësues për fik atje, edhe kishte shërbyer për afërsisht për 40 vjet. Kishte dhënë mësimin e lëndës fikhut dhe të hadithit. Kishte bërë gjithashtu përkthimin e disa veprave të fikhut. Ishte njëri që besonte në lutje, njëri i devotshëm dhe i përulur, dhe njëri fisnik dhe shumë i sinqert. Ka dhjetra nxënës që janë shpërndarë në vende të ndryshme të botës dhe shërben xhamatit në mënyra të ndryshme. Ka lënë pas 7 vajza dhe 4 djem. Allahu u lartësoft të dy të ndjerëve shkallat shpirtërore dhe i mëshiroft dhe u afalt gabimet. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.